Pjetër Arbnori ishte një shkrimtar dhe politikan shqiptar. Ai është quajtur Mandela i Ballkanit, për shkak të kohës së gjatë të kaluar në burgjet e diktaturës komuniste. 28 vjet. Pjetër Arbnori lindi në Durrës më 18 janar 1935. Ai mbeti jetim në moshën 7 vjeçare, kur i ati u vra nga forcat partizane të Enver Hoxhës gjatë luftës civile që u zhvillua në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Ai mbaroi shkollën e mesme me medalje të artë, por ju mohua e drejta për të vazhduar shkollën e lartë për shkak të kaluarës antikomuniste të familjes së tij. Ai jetonte bashkë me nënën dhe dy motrat. Gjatë kohës që punonte në Kavaj, Arbnori, së bashku me disa intelektual të tjerë, krijoi në fshehtësi lëvizjen social-demokrate. Arbnori ra në sy të sigurimit të shtetit dhe u arrestua së bashku me 7 të tjerë. Pas një periudhe 2 vjeçare në hetuesi, ku ai u nënshtrua torturave çnjërzore, Pjetër Arbnori u dënua me vdekje. Ky dënim ju kthye në 25 vjet burg, sepse autoritetet shpresonin akoma që nëpërmjet Arbnorit të zbulonin pjesëtar të tjerë të organizatës së fshehtë ku ai bënte pjesë. Në janar të vitit 1990 ai mori pjesë në Shkodër në demonstratën kundër pushtetit komunist që rrëzoi bustin e Stalinit, po në të njëjtin vit ai ishte bashkëthemelues i degës së Partisë Demokratike në Shkodër. Prej vitit 1991 deri në vitin 2001 ishte deputet në Kuvendin e Shqipërisë dhe prej vitit 1992 deri në vitin 1997 ishte kryetar i Kuvendit. Fama e Mandelës së Ballkanit rrohoi vëmendjen e shumë qeverive të botës perëndimore, mbështetja e të cilve e detyroi koalicionin e shumicës së majtë në parlament për të rishikuar qëndrimin e saj dhe të miratojë një garanci formale të pavarësisë së shtypit nga ndërhyrja e shtetit. Ndryshimin e ligj u njoh si amendamenti Arbnori. Pjetër Arbnori vdiq në Napoli në Itali, ku kishte shkuar pas një hemoragjie cerebrale. Ai ishte i martuar dhe la dy fëmijë. Partia Demokratike që kishte ardhur në pushtet në këtë kohë, e nderoi atë duke zhvilluar një ceremoni zyrtare shtetërore.